Një fotografe ka sjellë së fundmi pamje të pabesueshme të fuqisë së dikurshme të Bashkimit Sovjetik nga një bazë ushtarake tashmë e braktisur në lindjen e largët të Rusisë. Në të shihen mira mjete luftarake si tanke e avion MiG-23 që ndryshken prej 25 vjetësh në bazën ish sovjetike të Sakhalin. Në bregdetin e qytetit Derbent shihet një mjet ajror detar i kategorisë Soviet Lund Class. Mjeti masiv është ndërtuar në 1975, por ka mbetur e paprekur në 45 vjetët e fundit. Pamje të tjera tregojnë dhjetra helikopter të braktisur pa helikat, apo mjetet të tjera të vlefshme. Pamjet u sollën nga fotografja moskovite Lana Sator, e cila udhëtoi përgjatë të gjithë vendit të saj drejt relikave ish komuniste. 31 vjeçaria mori pamjet e saj me aparat dhe një dron fluturues. Unë përpiqem të bëj njerëzit të ndjejnë estetikën, atmosferën dhe energjinë e vendeve të braktisura. Fotot që kam marrë nga ajri duken fantastike dhe të fuqishme. Është një privilegj të jesh e aftë të udhëtosh për të gjetur atmosferën e këtyre vendeve. Këto vende njihen si vareza tankesh në Rusi. Nëse një ditë ato do të nevojiten, mund të futen përsëri në shërbim teorikisht. Bashkimi Sovjetik ka pasur ushtrinë më të madhe në botë në vitet 1945 deri më 1991. Sipas Institutit të Paqes në Stockholm në vitin 1992, Bashkimi Sovjetik zotëronte 20.000 tanke, 1500 helikopter, 30.000 autoblinda dhe 13.000 topa artillerie. Tashmë entuziastët rusë të armatimeve mund të blejnë një tank të 34 të luftës së dytë botërore për rreth 150.000 euro pa kapacitet e luftimi.